Lideri i opozitës Edi Rama në përmbyllje të festimeve për 100 vjetorin e pavarësisë ka deklaruar se 2013 do të jetë viti kur do t'i hapet rrugë lindjes kombëtare. Gjatë një feste me familjet e dëshmorëve në derë të 29 nëntorit, Rama ka deklaruar se përgjatë dy dekadave të fundit, Partia Socialiste mund të krenohet, pasi është e vetmja forcë politike që ka mbrojtur gjithnjë interesin kombëtar. Dhe unë jam i bindur se viti që pason këtë kapitull të 100 vjetorit të parë dhe që hap kapitullin e 100 vjetorit të dytë, do të jetë viti i ndryshimit. Do të jetë viti i mbylljes së rrugës së rënimit më tejshëm dhe i hapjes së shtegut për një rilindje shqiptare. Sipas liderit të opozitës Rama, mësimi që shqiptarët nxjerrin në këtë 100 vjetor të pavarësisë është se njerëzit e zakonshëm mund të bëjnë gjëra të jashtëzakonshme, ashtu si burrat e 1912-s që ngritën flamurin në Vlorë.